fshat i në Hormos, në fakt të ka qenë një rrugë e gjatë për të mbritur në këtë fshat. Me thënë të drejtën, e dija se ishte shumë afër duke e parë nga rruga nacionale, por rruga e bukur do pak investime që të vish lehtësisht në këtë fshat. Dhe dy banorë të fshatit më drejtuan tek ju. Dhe më thanë që do shkosh tek Shehyseni, dhe do flasi shumë mirë për historinë e fshatit. Dhe kjo më intereson, dhe për ata të cilët e kanë kërkuar këtë fshat. Sepse me thënë drejtën është herë e parë, siç e theksova edhe më parë, dhe dua të di për fshatin Hormon. Unë ju falenderoj një herë tjetër edhe këtu, dhe jam i privilegjuar që në emër të banorëve të fshatit të japu disa mendimet e mia. Do të përdorja dy thënie të një dietari. Thotë o njeri, goja dhe fytyra jote janë ambasadori yt. Që të dy që keni ardhur keni ambasadorin e mirë, gojën dhe fytyrën, sepse tregon pastërtinë e shërsinë. Dhe së dy desh thoshja, na njëri i largëti bëhet më afër se i afërti dhe i afërti bëhet më i lartë se i largëti. Sepse ju e thatë që ishin rrugë gjatë, po shkosi na bashkoi. Unë me dy juve flas u kam 20 vjet. Këtë bën pastërtia juaj, e bën cilësia juaj, e bën vizioni për jetën dhe pasionin që keni për zanatin. Me që se mërë të pyrë për fshatin, unë do të filloja kështu. Kjo e fshati, kjo e Hormov. Edhe Hormov vjen në shkurtimi fjalëve të kjo hori thënë hardhive, kanë pasu shumë hardhi edhe ujë, burime shumë, është vënd me ujë dhe vënd me hardhi. Ka qeni banuar nga të Krishterë, me 850 shtëpi. Edhe duke qënë se ishe fshat Krishterë, por ishe në juridikësion një Alipasht e Pelenës, e kështë si qifli, ati duesh që në këtë vënd të kishe njështë të besuar dhe i hoqi me dhunë, është historie gjata e nuk duhet të ndërpres me këtë, edhe pruri musliman të parë kemi arru neve. I pari jonë, kjoet Sheh Mehmet Hormova, por është nga Golëmi Gjirokastës. Edhe mbas aty edhe familjet të tjera po nga Golëmi, edhe popullua fshatari, fshati Hormova që ishe në Krishterë, tashmë u popullua me musliman. Këtu kemi të bëjmë që Hormova si e Krishterë kishe tre kisha edhe një manastir që formonin kryqin, dhe mas ju bëdhe në teqe këtu muslimane, bashkjetuan të dy këto religionë me një tjetër. Dhe Hormovit dhe të ardhur besuan edhe të manastir, pra në mund të aqojmë Hormovën e dy besimeve. Mas ju krya fshati musliman një Hormovës, filluan që pronat që ju ndarë nga Lipashti Pelena, undan të e banorve të ardhur, edhe filluan një jetë tjetër, e diktuar nga kushtet dhe rrethanat e asaj kohë. Neve kemë pasu të rëshqimin që birë mas biri. Dhe Alipashti Pelena e mori djallën e vetëm të Mehmetit, që Mehmet Samës, e mori në ushtrinë e tia, mas tre mua që e u plagos, erdi këtu edhe u detyruaj që të qëndoroj këshu, edhe pas të e vazhdoj brezi deri sa unë jam brezi 7. Hormova e popullo me musliman është një Hormova që ka një përbërje jo vetëm heterogene, por një përbërje me njërës të cilët jam pasionant për këtë vënd, sepse është një vënd i lakmuar, dhe nana ushtarake është i lakmuar dhe i privilegjuar, sepse mbyllë Varmalin, Qajup, Golik. Edhe mbyllët me grypin e Këqyrës, me lumin Vjosa. Edhe nana strategike, ushtarake ka qenë i lakmuar. Kështu që në gjitha kohrat, Hormova është surmuar. Je vetë nërkohë në Alipashti Pelenës, por edhe më vonë në luftë e par italo-greke, edhe më vonë në luftë në asa shqiptare, madje në hakmarje, mund themi, të asaj masakre që bërë Ali Pasha i hoqit Krishterë Bedhun, në vitin 1914, andartët grek bërë një represalje në Hormovë rranë 220 burra të Hormovës dhe i varosë një vartë për bashkët. Është një katarohë dhe kjo neve nuk nga bënë që të kemi urrejtje për popullin grek, por qeverit, ven e vin, edhe ato qeverit që kanë qenë reksionare me qëllime shoveniste ndaj Shqipërisë, bën këtë masakrë. Ma tja dhe në panarit të Korçës, se më tha gjeni Korçarë, edhe tje panarit të Korçë kanë bërë një vrasje masive të kësaj natyre. Kjo nuk i lukështojë Hormovitët, por vazhduan jetën edhe me kohën e luftës në shqimtare, mjaftë bashkëshatarë, përqafoj luftë në shqimtare, ratë të tyre partizane u mbushën me djemë të ri partizanë, sot janë 36 dëshmorë që janë në varet dhe dëshmorëve të Hormovës.
gjitha luftat hormove të ndaluar, por edhe më vonë me rindërtimin e vendit, hormovitë u ndaluan dhe nga rrethi aty ne kanë dalë mjaft kuadër të larta, si në fushën e mjekësisë, në të arsimit, kulturës, në oficer, bujqësi, edhe kanë dalë shumë kuadër të cilët i kanë dhënë një krah më të lartë. Madje më vonë, vajtja e emigrantëve ekonomikë të rregullatë të përvendit e huaja, futi edhe një kulturë edhe më të madhe në Hormovë, dhe sot në Hormovë ka një kulturë, ka një marrëdhënie të mirë me jetën sociale, kupton, dhe ka një bashkëtesë paqësore edhe me të krishterë. Unë them është për të cilësuar se unë kam qenë veti katër vëlla, babai tim kryetari i tarikatit Halveti për Shqipërinë, dy djemët e tij morën gratë krishterë, shtrëgon vizionin e këtij vizionari. Babai tim ka qenë dhe poet dhe shkrimtar, ka lënë dhe vepra të shkruara, është nderi i qarkut të Gjirokastrës, titull të cilit më kanë dhënë mua, nuk e di pse më kanë dhënë, se jam dhe shumë i zoti, por më kanë dhënë mua, dhe jam si ambasador i paqes, edhe kam sot privilegjin të flas për Hormovën. Hormova ka 72 burime, ka një vend të pasur me kullota, edhe popullësia merret kryesisht me blegtori, tokat e tyre janë deri të ku të varfra, por me blegtori mbajnë, edhe më shumë me bimë medicinale. Mali Hormovës është një mali pasur me shërbel, me qaj, me salep, me murris, me gjitha ato që shiten në tregun sot botëror. Hormova, një më i pakti në Hormovë mund marrë 3.000 lek në vësin në Beharit. Pra jetojnë mirë? Jetojnë mirë. Jetojnë. Tu atë di, e ke menduar në një që të largohesh nga këtu? Jo vetëm që se kam menduar, por do t'i thoshja për veten time që sikur jeta të kthehesh dhe njëherë mrapsh, nuk do t'i bëj asnjë presje sepse edhe kur kam dështuar, unë kam fituar. Në çdo grop më ka dhënë mësim për jetën më parë. Edhe nuk do të shkoja. Unë kam bërë thirrje dhe fshatarëve dhe atyre që kanë një emigrant për jashtë, që ta kenë mendje këtu. Do të rregoj një shembull interesant. Përpara pak ditësh bëra një emision live, bërë një emision në videokaset kështu me harbresht e Italis, edhe më dha dhe mua, më që dhe mua që të komunikoj me ta. U të regojnë shëmbull. Êshtë për taru keqë që në vëndin tonë nuk ka të përpjekje që bëjnë harbreshtët të cilë janë këthyën ambasador shqiptar ku do janë në përbot për të mbajtur gjuhën gjallë gjuhën e Skënderbeut. Ne kemi rast e këtur fshatin tonë që kanë vajtur në Greqi ose në Itali, edhe fëmijët e tyre mësojnë greqisht dhe italisht dhe i thonë bukos, i thonë pan edhe psomi. Unë e kam kritikuar rënd këtë, pra në këtë kuptim nuk është edhe. Vajza tonë, ku vajtë në Itali, kërkoni një ndim financiar, për një ndim për të vajtë në kuestur. Dhe një burë atje i thotë, nga ini, dove se, da Italia. A, ankio, sonë italiano, sonë albanese. I thotë, qëti, unë jam shqiptar arbëresh, e fillojt flasë shqip. I thotë, vajza i thotë, edhe i dhimoj shumë aji, i dhe ku e kërë mësoj Shqipen? Jo në shkollë, thot, por gjyshit e babajt edhe nëna nuk në lërë në shpit flasin përbes e Shqipes. Edhe unë thash, po mirë, këta Shqiptarë që nuk qarë janë, asë gjësus të gjurë Shqipe i ta sivilohet, në këtë kuptim them që në Hormovë ka kështu edhe vajzat tonë, ke i kanë të dy vajzat dhe kanë burrat italianë, vajzat që ka një vajzë 20 vjeqe di Shqipen, të fletë Shqip, frëngjisht, anglisht, gjerbanisht dhe italisht e ka saj se ka të babajt. E këtëton? Pra unë jam krenar që pyten që më bët, jo vetë nga shumë, por nuk jam dakord për ata gjike, sepse pasurja me madhe është vëndin tëndë. Leku është vëndin tëndë. Kush ditë të punoj dhe tjetë vizionar për jetën, e shfrizon këtu, jo me hajdu të lëkë, por me aftësi, me djerës. Dhe unë kam pasurisht një thënje të japonezë dhe thonë që japonezë ishi i varfër, pasurja me madhe e shkolla. Edhe profeti Muhammed Aleyhisselam ka thënë, mësoj i shkollën si kur tjetë lartë dheri në kinë. Atëre kush i arsimuar është dhe vizionar për jetën. Edhe ata të rinë do të kthehen të rri këtu në Shqipëri. Jo pa qëllim të bëra të pyetje, për të dhënë të mesazh kaq të bukur, se ky është qëllimi që t'japi mesazh të kthehen në vendin e tyre, pavarësisht se tonë që nuk i kemi mundësi të duam të jemi më mirë, për një mbjetesë më të mirë, dhe në gjitha me rase janë një arsyetime që japim. Vendi jot është vendi jot, kështu që doja të pyesja tjetër. Kur u takuam tek banesa, sa po mbrita në shtëpinë tuaj, më thatë doja të rria në abort, të qëndrojnim atje, të akryonim intervistin atje, dhe më thatë jo, do futesh brenda, sepse është një vënda që do qetësohesh. Po. Qëfar është kërë vend?
përpara se të them çfarë është ky vend, a u qetësove? Po. Prandaj po ta bëj këtë. Pra nuk pas kam gënjur. Shko këtu. Këtu nuk ke vetëm nga nefitare. Këtu ke në infrashin. Këtu ke Ismail Gjemalin. Këtu ke Skënderbeun. Këtu ke dhe nefitare. Pra feja jon pa adhe nuk ka fe dhe pa fe nuk ka adhe. Ky është motivi dhe kjo qendër këtu ka qenë vatër e ngrohtë e detare që më kohë në shekuj, dije dhe kulturë patriotizëm, emancipim shoqëror me modën pa dhe nuk ka fe. Edhe këtë dhom që të futa unë këtu, kjo është dhe një dhom prezantuese për brezat, po është dhe një dhom që unë e përdor për njerëzit të futen në brendësi të të gjithë kësaj. Me anë të kësaj dhome merret tarikati çish halvetizmi. Unë jam kryetari i tarikatëve të për të Shqipërinë në fakt. Kjo se lexova tabelën atje. Këtë u thash në fund për të mos treguar si belur Gjeragjin Antoni më. Po ja zgjedh më ata kundër më, se më thanë vani fshatar në Ormove, ta bën kryetar. Më vonë mua. Ja, ja, nuk e shoh. Çe keni vënë se ka keni atë humorin pak shumë të thellë të Ormovës. Po mirë, jam 80 vjeçar tani, shkuam, më ka bërë jeta, un kam qenë, un kam kaluar në brezën, duart e mia kam kaluar lloj-lloj kuadrosh. Të mirë të liq. Kam mësuar nga jeta, edhe po të lexoja sa të tjera shkrimi që kam shkuar, unë kam mësuar edhe nga i ligu. Kam mësuar edhe nga i ligu. Se janë shkuar ka i shumë të atë ligjë, sa? Sepse është me lehet të veç e shkollë me kopje. është me lehet të mos punosht të javedhës tjetrit. është me lehet se kur të të bëjën krasim në manje malit, të kesh një rezervuar uj për shumë dhe 400 metra kubë. 5 minuta do të hapë qeverin dhe ujtë vete poshën lumë. E këthen do të më atë ujnë e shpisha ti? A që vështirë është të këthesh njëri që ka filluar të bëjt imoral, të bëjt kurvar, të bëjt hajdut, që të këthesh. Pranda e leta është ajo që meret pa punë, pa djerës, edhe kështë janë shtuar njërzit. I thoshin parë, ka lugat. Dhe i thanë një hoqë, i thanë, o baba hoqë, o efendi, pse nuk kam lugat tani? Është bëvet njëri lugat o birëta. Sepse është futur ligësia të kështë njëri dhe shiko, që ku litë fëmija, rikështu. Shko si ka bërdorën, tak, vete ngojë, nuk i vete tjetë të vete ngojë tënde, për pronar private, ato të gjithë ato gjire kam bërë që njëri të mendoj për vete ti, por a e që është i likë, mendoj që ta fitoj pa djerës, të të dalë ty para, të të vë qarpe në kokë, të të bërë paratë. Këton, prandaj është likësia, në që se në kazan të math me qumësht, njafton një garush dhe një qefshet e edhe shme kos, hajtë e mere vesh pranë, kush është kosë, kush është qumësht, u bëjt gjithë e prish. Kështu shoqëria është destinuar që ta mbrojë me çdo kusht gjuhën, zakonet, traditat. E diti që gjuha jonë është gjuha me vjetër në botë. Me vjetër në botë. Dhe thuat se kur ne kemi shumë barbarizme nga Turqia, nga Kinë, kanë marrë ata nga neve. Unë pash në Facebook, pash në YouTube, pash një studim që kishe bërë njëri, nxjerr nga fjalët tona që kanë huzuar turqit, italianët, grekrit. Don, kështu që do të mbajtë me çdo kusht kjo. Edhe janë shtuar shtohet e liga. Shtohet e liga, rritet përpjekjet tona për ta mbajtur. E thyet gjuha që gjuha e mëmës tonë Skënderbeut, edhe gjuha hamtare, kupton? Duhet të luftojë për ta mbajtur të pas. Kishte një ai fëmijë vogël që thoshte para, "Këtuja. Këtu i thash, jo këtuja. Aty ja këtuja." I fundit ca para shtemra pashtesa gjë të pak. Është mërojnë që në shita. Është mërojnë. Roli individin shoqëri është determinant në njerë. Edhe shoqëria thotë, profeti Muhammed thotë jemi shëmbull. Në një varkë ishin 8 veta. Se cilë në vëndin e tja, në kulturën e tja, ka të tja, bëtë qërë dojë. Njëri, le djone i marë bërin ka qa vide, ja futu që mes. Qa më? Për shë vëndin tim bëtë qërë dojë. U futu i në bëtë tërve neve. Pra këj individi, bëm kundra shoqëris, kundra tërve. Pra sot nuk mendohet, të vërë zjarë një pylli, se mirë kja atje të dhëmë se u politizua, po gomave të jenë në kruj ku shë avurin zjarin, ku shë avurin shkrepsen, vadi në kejnë bërës. Ikë nga kamza, ve në malë të morit, u zjarë atje, janë ati mëziut, i sënë ikë e vërë zjarë, që të bëhet, të habet panikë në Shqipëri, të shkatërojt, të dikët, të humbas dhe dhe, të humbasin plerat. Ku po shkon kjo botë? E, shkon të e të fundi, se dhe dhe, shko, ligi, asë gjë së mbetë, asë gjë skrëvë dhe se transformohet. Shko edhe në në bëjmë ple, e ple unë i hamë të domatja prapë, kocka tona, tërlu tona. Kjo botë po shkonë këshu,
ndodhi pandemia, thonë që e bëri Kina. S'është e vërtet, për ja themë kategorike pse. E kemi bërë ne vetes tonë. Jedhëm bidonat e ujt, jedhëm atë e Sipër dhe ujnë e bidonat e poshë, i merë gjithë të pistë lëgjët. Vete lopa kulot atë të plerat, atë qumë është që mjeri ne, ja për fëmijës, i shfutë mikrobi në barë, edhe u bërë pandemia. Me një aspirin më parë ose me një kinino, që është gjithë së mundjet. Shtojnë së mundjet, shtojnë i lachet e tjerë tjerë. Pra ndaj në këtë kuptim, them, pse të azurat 20 e që parë në gojë, pas nuk të shpegova. 20 dit e ka dhe një infekcion. Po pse vazhdoj gjatë? E fillojnë në datën kaqë të marsit, ofse në shkurt, 20 dit a ikën. Në qofë se u egzaminuar gjithë njërë zitu, po vjen një turist tjetër e futi pra, fillojnë 20 a pra nga e para. Kështu që duhet gjithë botët të egzaminojt, gjithë botët të bëhet me vaksina, që të mos këtë, kjo të vazhdoj. Dhe u bësë mundje dytë, u bëj jetese dytë, më njërë dhe kësaj. Unë jam Lavazan, Zoti ka bërë një gojë e dy veshë, më bërë gojë veshë më veshë. E do me Lavazan e jam sa nuk e ke idin dhe ata që mund t'i kino ty do të cuditen që do thonë pse le djona por i kaqë serioze. Sepse i përcjell me humor. Po me thënë të drejten, nuk e di po, kam mbetur kështu duke vetëm dëgjuar. Ma more, të rafolem shumë se unë. O Zotë më ruaj i bëndje në kokë. Po dëgjoj, unë paguhem për të folur. Edhe unë e paguar, tërë. E paguar, tani paguesh. Jo. E po kotë lodhë. Gjithë të mirat dhe faleminderit për çdo fjalë që më the për fshatin dhe mësova shumë. Faleminderit. Gjëra që nuk i dim sepse nuk e njohim gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Se ti je gazetar, nuk do të di gjithë. Ai shumë të mirë. Faleminderit. Ju shoh, ai turaj, turaj zoti tamam.